Një ditë pas vizitës së zëvendës kryeministre Senida Messi në Shkodër, e cila deklaroi se bashkia e këtij qyteti është një ndër më përfituesit në vitin 2018, e mirëhershëm ka qenë reagimi i Partisë Demokratike. Deputetja Izmira Ulqinaku jo vetëm që e cilëson si të pavërtet këtë deklaratë, por shkon edhe më tej, teksa thotë se ndjehet të turpëruar që një shkodrane ka vënë firmën kryesore në atë buxhet, i cili nuk është asgjë tjetër veçse një kopje buxhetit të kaluar, që e paraqet Shkodrën po aq diskriminuese. Po ashtu Ulqinaku nëpërmjet deklaratës për mediat liston edhe projekte që bashkia Shkodër ka dorëzuar pranë qeverisë. Në fakt të vjen keq që edhe zëja Messi po bëhet pjesë e kësaj skeme që gjatë 4 viteve të kaluara u përdor në mënyrë më të paprincipt nga kryeministri Rama. Sa për kujtesë të zënjës Messi, bashkia Shkodër është lënë krejtësisht jashtë skemave duke mos përfituar asnjë financim, ndryshe nga bashkitë tjera që janë ndihmuar në fushat e tjera si arsimi, shëndetësia apo në fondin e Shqipërisë Digjitale. Kjo bashki, e jona dhe e juaja, vetëm brenda vitit të kaluar ka aplikuar me projekte për rekonstruktimin e 4 shkollave, 3 qendrave shëndetësore, 6 ujësjellësve, për ndërhyrjen e infrastrukturën rrugore, për sistemim dhe asfaltim, si dhe rekonstruksion të 7 rrugëve, rikualifikime urbane bloqësh banimi dhe parqësh e lulishtesh. Si ish antare e këshillit bashkiak të Shkodrës, jeni mirë filli në djeni për projektet e bashkisë. Për më tepër, shtrirja dorës së bashkëpunimit dhe aplikimi me projektet ka qënë i vazhdushëm. Por këtu do t'i kujtoja që edhe investimet në drejtorit që varen direkt nga ministrit dhe jo nga bashkia, kanë pasur investime minimale në Shkodër. Deputetja Shkodrane thotë se zëvendës kryeministria nuk duhet të ecë në hapat e shefit të saj. Zonja Messi, si Shkodrane, pa dyshim na vjen mirë që kemi një bashkëqytetare tonën si zëvendës kryeministre, por do t'ju luteshim që të ruani dignitetin Shkodran, e të mos imitoni pik për pik shefin tuaj. Mos bëni edhe ju si që bëri Rama pak ditë më parë, që me një vizit eja Dile Duko, bëri një takim me tregtarët e mishit të tregut të Rusit dhe me paturpsin më të madhe u thot që ne nuk do t'ju braktisim. A thua se si ishte urdhri i tij që mbylli thertoret në marrë vendin në favor të 4 apo 5 bizneseve të mëdha që janë pranë tij. Buxheti i vitit 2018 është miratuar vetëm nga votat e mazhurancës, teksa opozita e bashkuar e refuzoi atë.